Djali ka dembel. Një herë një kohë në një fshat të vogël në Kore, jetonte një djali vogël dembel i madh që e quanin Kuang. Kuang, a mund ti qërosh ti patatet se jam e lodhur? Oh? Më vjen shumë keq, mami, por nesër kam një provim shumë të vështirë. Ashtu po më thua? Po a nuk është pushim nesër? Gjithashtu dhe pas nesër? Tani, më duket si kur janë pushimet verore. Nëse do t'i kërkoje, qofte dhe një ndim të vogël, a i gjithmon do të gjente mënyrën për t'ju shmangur. A t'ju sjell diçka për të ngrënë apo lëng fruti? Edhe unë. Dua edhe unë ca. Fëmi, a mund të më ndimonit të shtrydh lëngun e frutave? Mua po më dhem stomaku, po shkoj në shtëpi dhe pindo një ilaçe, pastaj të kthehem pas një orë? Mos po i dhem stomaku që that për të shtrydhur disa fruta të tjera? Një ditë, mamaja e tij e mërzitur nga sjellja e të birit, e futi të punoj gjithë ditën. Kuangu e ndihmoi maman e tij në gatim, pastrimin e shtëpisë e plot punë të tjera. Nga fundi, ka qenë ato surqe, sa që u largua nga shtëpia për para se mamaja t'i caktonte ndonjë punë tjetër. Si është e mundur që më vuri të punoj kaq shumë? Po fshihem pas kësaj peme që të mos më gjej më fare mamaja. Kështu, a i këputi një deg nga pema dhe ushtri sa gjëre gjatë në rëst të saj. Nga aty dukeshin jo shumë larkë ti lopët që kulosnin qetë në fushën e blerë. Sa do të dëshiroja të isha një lopë? A gjithë ditën, li gjithë ditën, nuk bën as gjë veç se kulot në fushë. Me të vërtet do doje të bësh e lop? Ose ka? Kush je ti? Jam një plak i vjetër, mor djalë, që nuk mund të punoj shumë. Pra qengemi njësoj. Asu nuk dua të prek punë me dorë. Nuk jemi njësoj, jo. Unë dua vërtet shumë punën, por jam shumë i vjetër për punë. Ndërsa ti je një nga ta që e quajnë dembel. Letë më quajnë dembel sa të duen, mjafton që të rjetë mos lodhem. Më mirë ti isha lop e të përtypja barë gjithë ditën. Mendon se qeti jam dembel? Pse nuk bësh një herë si ata e ta shikosh vetë pastaj? Si mund të bësh një ka? Burri i moshuar i qeshin në nëzë Kuangut. E thjesht, mund të bëhesh një ka. Ja, ta tregoj unë. Hej, qëfar më bërë mua? Qëfar po më ndodhë mua? Më duket si kur po ndel bisht nga mbrapa. Duket si një bisht kau. Kuangu t'i hyri frika. Nga koka i dolën dy brirë të mpret, dy vesh mavi dhe kret papritur e pa vetën të shëndruar në ka, tek qëndronte me katër këmbë në tokë. Te veqel, të thash se kjo mund të ndodhë, por ti nuk më besove mua. Lopçari e tërhoqi Kuangun për litari dhe e qoj tek një fermë për ta shitur. Ja ku e ke, mor mik, a deshe një ka për punët e fermës? Të kam sjell një shumë të mirë. A i po më shet mua. Sa mirë, faleminderit shumë, do të merrem unë me ta tani. Bëj kujdes dhe hidhja syt nga njëherë, sepse hera herës ai ka qejf të bëhet pak dembel. Lopçari herder i fërkoi let kokën dhe u largua duke e lënë Kuangun krejt të vetëm në duart e fermerit.
Tani le të shojmë se çfarë je i Zotit të bësh. Huangut në fermi hyri tmerri. Fermeri e çoi menjëherë në fush dhe e futi të lëroj tokën. Huangu mundoi më kot të shpjegonte fermerit se ai nuk ishte një ka. Unë nuk jam një ka, jam djalë. Qenga një kafshë mërzitshme. Huangu nuk ishte mësuar me punë dhe po e pengonte shumë fermerin në punët e fermës. Më duket se ti nuk ja thua shumë për punë, a? Më duhet të bëj diçka tani. Huangu vështroi tër frik fermerin. Mendoj se tani do të ndëshkohej për tekat e ti. O, mos, po sigur të më fshikulloj, po sigur të më lërë pangrën. Çfarë i bëra vetes kështu una? Dëgjoj hapat e fermeri që po kthehej dhe filloj të dridhej si për te. O, mos, është më gjeti mua atë shkretin. Jo. Ja, shikoj, kjo është agjia më mirë që gjeta. Do të t'jape dhe më vonë një shport plot me fruta. Mjaft punove, tani është koha të të qoj në stall. Huangu u prek. Ishte i ndërgjeshëm se kishte penguar në punë dhe nuk e meriton të siljen e mirë të fermerit. Atë natë, Huangu nuk fjeti fare dhe u mendua gjatë. Fermeri nuk është aq i pasur sa të më mbaj mua me fruta. E aq më tepër ai po sillet shumë mirë me mua. Në një farë mënyre duhet t'ja shpërblej edhe unë. Dhe kështu, për të kënaqur fermerin, Huangu mlodhi gjithë forcat e tij e ju shtrua punës. Forca! Unë mund të bëj këta! Sa mirë! Po dje sikur të ishin lidhur këmbët ungule në mes të arës. Sot po thuaj se e mbarove të gjithë punën. Shumë, shumë mirë! Huangu u befasua shumë nga lavdërimet dhe kjo i dha zemër që të punonte edhe më fort. Çuditërisht, shpejt filloi ta pëlqej punën që bënte dhe dita ditës ishte më i kënaqur dhe punonte më shumë. Fermeri sillej shumë mirë me të, duke u kujdesur shumë për Huangun. Koha kalonte dhe Huangu mësoi që një ka punonte shumë më tepër se mund ta merrte ai me mend. E merrte shumë malli për shtratin e tij të ngrohtë dhe për ushqimin e shijshëm që i gatuante mamaja e tij. Si mund të isha kaq shumë budala? Pyesja se përse nëna duke kaq e lodhur. Do të duhej të kisha bërë gjithçka për ta ndihmuar atë. Nëse do m'i jepet mundësia, unë do bëj gjithçka që do më thot ajo. Ushtri për të fjetur dhe pa në ëndër lopçarin plak që po qeshte me zë. Huangu u befasua. Ai pa rreth rrotull dhe u gëzua shumë që nuk ishte më në fermën e lopëve, por ishte shtrirë aty nën pemë. Dy duar, dy këmbë dhe nuk paskam bisht. Paska qenë vetëm një ëndër e keqe. Vrapoi për në shtëpi dhe u afrua pa bërë zhurmë aty ku po flinte nëna e tij. Shikonte nënën dhe i vinte për të qarë. U zotua se do të bënte çdo punë dhe pastaj ra për të fjetur. Të nesërme në mëngjes, kur nëna e tij u zgjua, e gjeti shtëpin dritë nga pastërtia. Çfarë ka ndodhur këtu? Mami, eja të hamë mëngjesin. Nëna e Huangut u çudit dhe nuk po ju besonte syve nga ajo që po shikonte. Çfarë ndodhi që u bëre punëtor? Huang, a je mirë morbir? Dhe çun pore dje gjatë gjithë ditës? Shkova te shtëpia e një shoku, nën. Më vjen keq për sjelljen time, ose më mirë se çfarë kam bërë deri tani? Tani po e kuptoj më mirë. Shiko, unë e di se sa shumë lodhesh, dhe unë s'te kam ndihmuar kurrë. Që sot e tutje, nuk do të përtoj më për asë edhe një gjë. Për të vërtetuar fjalet e tij, si dhe për çudinë e madhe të nënës së vet, Huangu filloi me të vërtetë të punoi fort. Njerëzit e harruan që ai kishte qenë një djalë dembel, sepse ai bënte tashmë çdo punë që i zinte dora. Huangu u bë një djalë shumë punëtor dhe mësoi që sa më shumë të djersi për të arritur diçka, aq më e madhe ishte edhe kënaqësia.